Gjoni! Gjënë Tjan Selmani është nga talentet më të spikatur në kampionatin shqiptar. Në këtë sezon, portieri dhe njëkosisht kapiteni Ilaçit është ngjitur në një tjetër nivel, duke që në vendimtar për Kurbinasit, edhe pse është vetëm 19 vjeç. Megjithatë, numër 1 i bardhëzimeve dhe i skuadrës përfaqësuese të 21 vjeçarëve është një numër 1 edhe jashtë fushë. Selmani ishte i pranishëm në shtëpinë e fëmijës Zyber Halludhi në kryeqytet dhe i prekur vendosi që në këtë klim të ftohtë të shpërndante xhupa për të gjithë fëmijët të cilët në këtë jetë nuk kanë pasur fatin e të përjetuarit ngrohtësinë prindërore. Një gest për t'u admiruar, vlerësuar dhe pasuar, jo vetëm nga kolegët e Selmanit, por nga të gjithë ata që i kanë mundësitë për të ndihmuar këta fëmijë. Ndihem shumë emocionuar, por njëkohësisht dhe shumë i lumtur që arrita sa të pak me kontributin tim t'i gëzoj këta fëmijë në këto ditë festash. Dhe shpresoj, dua t'jap një mesazh që të gjithë ata që kanë mundësi të kontribuojnë sa të pak që kanë mundësi që këta fëmijë të gëzohen dhe është një gjë shumë e bukur. Drejtori e shtëpisë së fëmijës Irma Shtini dhe drejtori e qendrës për zhvillim Pullumbët Anila Shintolli falenderuan Selmanin për këtë veprim human dhe kuptim plot. Falenderoj shumë Gentianin për gestin e tij, kaq human, pasi shoqëria jon, shoqëria shqiptare ka shumë nevojë për modele të mira si Gentiani, për modele që na frymëzojnë dhe si ti, pavarësisht moshës, pavarësisht suksesit, në një moshë kaq të re, ke treguar një vëmendje, ka shi një kategori e fëmijësh që kanë më tepër nevojë apo që nuk kanë patur fatin apo shansin që ke patur ti. Unë dua ta falenderoj Gentiani për këtë gest human, sepse është kaq i ri dhe jep një mesazh kaq të bukur me kaq dashuri në një ditë si kjo. Faleminderit. Futbolli është një sport i dashur dhe ku ata që bëjnë diferencë në fushë vlerësohen, por ata të cilët bëjnë diferencë në jetë janë shumë shkallë më lart.